Nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion të parë informativ këtu në televizionin Klan. Do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Ka ndërruar jetë gjatë natës një paciente 85 vjeçare në spitalin infektiv, duke çuar kështu numrin e viktimave nga COVID-19 në 7. Ajo kishte mbërritur gjatë pasdites në spital në gjendje të rëndë. Pavarësisht përpjekjeve të stafit mjekësor për disa orë, 85 vjeçaria nuk arriti të mbijetojë pasi vuante nga disa sëmundje kronike. Deri tani 15 qytete kanë evidentuar raste pozitive me koronavirus. Numri të prekurve me COVID-19 ka arritur në 174. 3 prej tyre ndodhen në gjendje të rëndë në terapi intensive. Për herë të parë, mes të prekurve janë edhe 4 fëmijë. Javën e ardhshme do të kuptohet më qartë nëse masat drastike të karantinës kanë funksionuar ose jo për shqiptarët. Në një intervistë për televizionin Klan, mjeku Pollum Pipero ka shpjeguar edhe pritshmëritë e ekspertëve mbi përhapjen e COVID-19 në vendin tonë. Në pavionin infektiv, mosha mbi 50 vjeç përbën numrin më të lartë të shtruarve. Mjeku infeksionist Pollum Pipero tha për televizionin Klan se janë shumë pak të rinj të shtruar në spital. Nga 2-3 ditë e fundit prevalojnë moshat e kaluara dhe madje thosha edhe me sëmundje kronike. Pra, personat e truar në moshë të re janë numër të kufizuar. Sipas mjekut, vendi ynë pritet të ketë pikun e të infektuarve me COVID-19 javën e ardhshme. Unë kam thënë vazhdimisht që kjo javë që jemi dhe java tjetër do të jenë javë të vështira për të gjithë neve. Masat e marra për kufizimin e lëvizjes për mjekun Pipero janë pozitive, por ajo që do të evidentohet nga shifrat në vijim është fakti nëse shqiptarët i kanë zbatuar apo jo këto masa. Brenda 30 ditësh pritet që të jetë gati një tjetër spital karantinë për të prekurit nga COVID-19, i cili do të përdoret në rast se do të ketë një fluks të shtuar të infektuarve. Ai do të përdoret nga të prekurit që do të jenë në gjendje më të stabilizuar dhe nuk do të kenë probleme me frymarrjen. Një nga godinat e ish Universitetit Kristal do të kthehet në spitalin më të ri karantinë për të përballuar një fluks të mundshëm të numrit të prekurve nga COVID-19. Vendimi është marrë nga qeveria këtë të njëjtë. Ja fati 20 ditor, neve do të fillojmë punën. Procedura e lejon brenda 15 ditëve me gjithë ankesën, që nga dita e sotme. Fondi është kryeministri. Tani procedurën ta studiojmë se mund ta bëjmë më të shpejt se këtu jemi në lufa, jemi në kushte ankesash dhe në kushte tenderësh, po sidoqoftë ne sfidën e kemi 30 ditë me këtë vazhdim. Ministri e Shëndetësisë gjatë inspektimit të ambienteve të spitalit shpjegon se ai do të shërbejë vetëm për pacientët që nuk kanë probleme respiratore. Është në kushte që mund të adaptohet shpejt për një strukturë po themi rezidenciale dhe të ofrojë shërbime bazë. Kemi menduar që çdo kat të ketë një strukturë infermierie, një farmaci. Menjëherë i spostojmë këtu. Dhe aty kemi një situatë që dhe psikologjikisht i relaksion dhe mjekët. Nuk duhet ta lejmë në asnjë mënyrë të na ndodhin ato katastrofat që kanë ndodhur tjerë që janë shumë më të fortë, shumë më të mëdhenj se ne, por që nuk i morën masat në kohë. Ngritja e këtij spitali është pjesë e skenarit të 4 që qeveria ka hartuar për përballimin e situatës së krijuar nga pandemia e koronavirusit. Aktualisht është spitali infektiv dhe ai Shefqet Ndroqi që janë kthyer në spitale vetëm për të prekurit me COVID-19. Kryeministri Edi Rama ka nisur të kontaktojë personalisht të gjithë qytetarët të cilët i shkruajnë për t'u ankuar mbi problemet e shkaktuara gjatë karantinës. Alo? Alo, mirdita, Edi jam, si jam? Mirdita, të jeni më fali? Edi Rama, si jam? Edi Rama ja nisi për të dytën ditë telefonatave me qytetarët që numrin e celularit ja kanë dërguar bashkë me ankesat tek shqipria.al. Hallet që shtohen nga jeta në karantinë janë të ndryshme, nga ato ekonomike. Kam pesa qumës, nevojitën për fëmijët, kam 2 fëmijë vegjël. Patjetër, do të ndihmojmë. Socialet nuk na japin pa lekë. E deri tek shqetësime më të vogla, ato të përditshmërisë. Interneti. Ke problem interneti. Që va njëri sot të bërë. E vështirë të verifikohet nëse të nesërmen problemet morën zgjidhje. E sigurt është se në formatin e ri televiziv, të paktën telefonatat u mbyllën me fjalën e mirë. Dakor, do ta zgjidhim sot këtë punë dhe nesër do udhtosh.
Shumë faleminderit. Të përshëndes dhe faleminderit ty. Po, këtu jemi lagja kryengritja e Fierit. Te lagja kryengritja do të nesër do të vinë nga bashkia, do të kontaktojnë edhe do ta zgjidhin problemin, nuk do t'ju lëmë vetëm, mos ki merak. Në kushtet e reja të jetës në karantinë duket se problemet po shtohen kryesisht për të moshuarit, ndërsa pamundësia e shumë njerëzve për të punuar dhe ndalimi i qarkullimit e bëjnë më të vështirë ndihmën për ta. Kjo është e vetmja rrugë, mos më çoni numra telefoni në Facebook se u mbasin ato mira komente. Shqipëria që duam. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka biseduar nëpërmjet një videokonference me komisionerin për zgjerimin e Bashkimit Evropian Oliver Varheimi, të cilin ka diskutuar për 15 kushtet e negociatave si dhe për ndihmën për të përballuar koronavirusin. Basha shprehet se i ka garantuar komisionerit evropian se opozita do të kontribuojë në plotësimin e 15 kushteve të caktuara nga Këshilli Evropian. Po ashtu, Basha tha se kërkoi ndihmë shtesë nga Bashkimi Evropian për shkak se Shqipëria në radhë të parë nuk ka mundësi dhe e dyta është një vend i varfër ekonomikisht. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë e konsideron situatën në të cilën ndodhet vendi jo vetëm një krizë shëndetësore, por edhe një krizë ekonomike. Në një intervistë për televizionin Klan, Seiko ka siguruar se Banka Qendrore do të marrë masa në çdo rast dhe për çdo lloj skenari, ndërsa thekson se nuk ka mungesë likuiditeti. Ndjekim me Ola Xhamën. Qëllimi i uljes së normës bazë të interesit të lekut me 0.5% duke çuar atë në minimume historike, synon uljen e kostos së kredisë për bizneset dhe individët në këtë situatë të vështirë ekonomike dhe likuiditeti për ta, si pasojë e bllokimit nga masat e marra kundër përhapjes së COVID-19. Në një intervistë për televizionin Klan, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Seko thotë se vështirësitë që po has ekonomia mund të konsiderohen një krizë, e cila nuk dihet se sa do të zgjat dhe cilat do të jenë efektet, por Banka Qendrore është e gatshme të marrë masa në çdo situatë. Me instrumentat që ne kemi si Bankë Qendrore, po nga krahu tjetër dhe qeveria shqiptare me instrumentat që ajo disponon, që kjo periudhë krizet kaloj në mënyrë sa më të mirë menaxhuar. Ulja e normës interesit nuk është shkopi magjik për zgjidhjen e situatës ekonomike, është vetëm një masë që ndikon në stimulimin e kreditimit në ekonomi, por që patjetër duhet të jetë e ndërthurur me masat e tjera që ka ndërmarrë qeveria shqiptare. Një nga masat që Banka e Shqipërisë do të marrë parasysh nëse kriza thellohet, është politika e njohur si lehtësim sasior, ku Banka Qendrore blen bono dhe borxhe të qeverisë në mënyrë që të zgjerojë hapësirën fiskale të saj për të marrë likuiditet në tregje. Cili mund të ishte lehtësimi sasior, blerja e bonove thesarit e letra me vlerë qeverisë shqiptare nëpërmjet sistemit bankar ose direkt në rastin më të keq. Guvernatori Seko thotë se aktualisht në treg është duke ndodhur dhe dobësimi i monedhës kombëtare për shkak të ndaljes së fluksit të investimeve, të kurjes së eksporteve dhe turizmit, ndërsa euro pritet të forcohet më tej. Gjasat janë që edhe inflacioni të pësojë një rritje në muajt në vazhdim. Turizmi është i bllokuar, investimet e huaja natyrisht, biznesi, remitancat kanë vazhduar, por ato do të kenë një efekt. Janë një kufizim i prurjeve të eurove në ekonominë shqiptare. Ai thotë se është duke u përgatitur plani me bankat e nivelit të dytë për të kredituar biznesin e madh përmes garancive që jep buxheti i shtetit. Duhen disa ditë për sa kohë të ndërthuren dhe të koordinohen veprimet në mënyrë që këto instrumenta të bëhen funksional, pra duhet pak durim. Guvernatori thotë se aktualisht është e vështirë të bëhen projeksione për rritjen ekonomike, por nuk përjashton mundësinë të kurjes së saj në nivelin 2%. Do isha shumë i lumtur që të jemi sinqert me ju, në rast se ne do të kishim një rritje 2% të këtë vit. Mund të jetë dhe më ulët rritja se 2%. Janë 24 të infektuarit e rinj me COVID-19 në Maqedoninë e Veriut, duke çuar kështu totalin në 201 të prekur, ndërkohë 2 prej tyre janë në gjendje të rëndë. 24 të infektuar të rinj me koronavirus në 24 orët e fundit, me çka numri total është 201 të sëmurë. Edhe një pacient lidhet në klinikën e sëmundjeve të lëkurës, ndërsa është regjistruar edhe rasti i parë në Tetov, informoi ministri i shëndetësisë Venko Filipçe. Registrirani se 24 novi slučaji na pacijentë. Janë regjistruar 24 raste të reja me koronavirus, në Shkup 15, në Kumanov 4, në Dibër 2, në Ohrë 1, në Shtip 1 dhe në Tetov 1. Ka edhe një pacient që lidhet me klinikën e sëmundjeve të lëkurës në Shkup. Me këtë numri totali pacientëve të diagnostifikuar me COVID-19 sot deri në orën 12 është 201 persona.
Personi i ri infektuar që është rasti i vetëm në Tetov ka qëndruar në entin e rehabilitimit në Shkup, ndërsa për shkak të temperaturës së lartë është kthyer në Tetov, ku është bërë testimi. Është lëshuar një pacient nga Dibra, ai do të vazhdojë shërimin në shtëpi dhe është në gjendje të përgjithshme të mirë me 2 teste negative. Përgatitet edhe fletlëshimi i pacientes nga Shkupi, e cila gjithashtu ka 2 teste negative. Me këtë, në vend deri më tani 3 pacientë të shëruar dhe 3 të vdekur, theksoi Filipçe. Gjatë javës së ardhshme do të fillojë testimi mobil dhe duke pasur parasysh gjendjen në Kumanov, do të jetë një nga qytetet ku do të bëhen teste në mënyrë më intensive. Edhe në Serbi numri i viktimave nga COVID-19 ka shkuar në 7, 3 prej të cilëve kanë ndërruar jetë ditën e djeshme, ndërkohë ka nisur edhe puna për ndërtimin e qendrave me mira shtretër për pacientët të cilët poshtohen dita ditës. Serbia ka shënuar 3 viktima për një ditë nga COVID-19 duke quar numrin në 7 viktima të këtij virusi. 2 viktimat e para janë konfirmuar në mëngjes, kurse e treta pas dite. Ekspertët serb thonë se me rritjen në numrit të infektuarve që tani është 457 persona, pasi numrit janë shtuar edhe 73 raste të reja gjatë 24 orëve, mund të vijë edhe rreziku më i madh. Në këto momente na nevojitet një sjellje çelikt, nëse duam t'i bëjmë ballë kësaj dhe që në fund të prillit apo në fillim të majit, jo vetëm për shkak të motit, të rezistojmë më shumë se sa virusi. Një konferencë të jashtëzakonshme kanë paralajmëruar për nesër kryeministria dhe presidenti. Serbia ka filluar një testim më të gjerë të personave dhe janë duke u ndërtuar edhe disa qendra të tjera me mira shtretër në mënyrë që pacientët të izolohen nga personat e tjerë. Ora policore vlen ende deri në orën 17, por edhe kjo gjë është duke u shqyrtuar. 3 zona konsiderohen më të rrezikuarat në këtë shtet: Idroseferi, TV Klan, Beograd. I rikthehemi zhvillimeve në vendin tonë pasi fatkeqësisht është regjistruar edhe viktima e 8 nga koronavirusi në vendin tonë. Para pak çastesh, Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se një pacient 66 vjeçar nga Fieri i konfirmuar me COVID-19 pësoi vdekje të papritur nga infarkti mëngjesin e sotëm në spitalin infektiv. 66 vjeçari trajtohej prej 2 ditësh në spitalin infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Pavarësisht ndihmës së menjëhershme të stafit mjekësor, 66 vjeçari që vuante nga sëmundje kronike pulmonare, hipertension, hemoragji gastrointestinale nuk ka arritur që të mbijetojë. Vdekshmëria nga koronavirusi vjon të mbetet në nivele të larta në Itali. Në ditën e djeshme kanë ndërruar jetë 712 persona, teksa e tillë duket situata edhe në Spanjë. 712 të sëmur me koronavirus ndërruan jetë gjatë 24 orëve të fundit në Itali, një shifër ditore që vijon të jetë shumë e lartë. Numri i viktimave arrin kështu në mbi 8100 vetë, por pasi 4 ditët e fundit shënuan rënje të qëndrueshme të numrit të infektimeve të reja, kjo shifër arriti në 4492 gjatë 24 orëve të fundit, 1000 më shumë se shifra të mërkurës. Në total numri të infektuarve arrin kështu në mbi 72000. Ndërsa shifrës të shëruarve u janë shtuar 1000 pacientë të tjerë, duke quar në mbi 10.300 numrin e përgjithshëm të tyre. Statistikat tregojnë se frika nga infektimi me koronavirus ka ulur në mënyrë drastike me 75% numrin e akteve kriminale në Itali për marsin, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërkohë norma e viktimave ditore në Spanjë është e njëjtë me Italinë. 655 viktima u shënuan 24 orët e fundit, duke quar numrin e përgjithshëm të tyre në mbi 4000 në total. Për t'i paraprirë përhapjes së epidemisë, autoritetet gjermane vendosën të kryejnë 500.000 analiza në javë për koronavirusin, një shifër jashtëzakonisht e lartë. Në Shtetet e Bashkuara numri i viktimave arriti për të parën herë në mbi 1000 dhe në afro 70.000 të infektuar. I gjithë globi numëron aktualisht 22.300 të vdekur, mbi 495.000 të infektuar prej fillimit të përhapjes, mes të cilëve 24% janë shëruar. Policia indiane ka patur një reagim ekstrem ndaj shkelësve të karantinës. Forcat e rendit kanë detyruar qytetarët që kapnin në rrugë të bëjnë disa ushtrime në formë ndëshkimi.
Kryeministri ka vendosur një afat kufizimi të lëvizjeve për 21 ditë në të gjithë vendin. Qytetarët lejohen të shkojnë nëpër tregje në orare të kufizuara gjatë ditës për të bërë blerjet në mënyrë që të shmangin sa më shumë daljet jashtë banesave. Qeveria po ashtu por shpërndan ushqim falas për të varfrit dhe persona të cilëve u është pezulluar paga për shkak të bllokimit të aktiviteteve. Një moshuar ka humbur jetën gjatë orëve të para të mëngjesit të sotëm pasi banesa e saj është përfshirë nga zjarri. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Polosk të Devollit dhe sipas policisë gruaja 90 vjeçare e cila jetonte vetme ka humbur jetën si pasojë e asfiksisë. Nga hetimet paraprake dyshohet se zjarri ka qenë aksidental. tvklan.al Webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Në një deklaratë të përbashkët, i dërguari i posaçëm i presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell, ambasadori amerikan në Kosovë Filip Kosnet dhe përfaqësuesi për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer u bën thirrje udhëheqësve të Kosovës ta respektojnë kushtetutën e Kosovës dhe sundimin e ligjit. Ne jemi të vendosur të bashkëpunojmë me çdo qeveri që formohet nëpërmjet procesit kushtetues, thuhet në deklaratë. Ne duam të bëjmë të qartë se nuk ekziston një plan sekret për shkëmbime territoresh ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, siç kanë spekuluar disa. I dërguari i posaçëm presidencial Richard Grenell asnjëherë nuk e ka parë dhe as nuk e ka diskutuar një plan të tillë, thuhet në deklaratën e cila duket se përgënjeshtron akuzat e Albin Kurtit për ekzistencën e një plani të tillë. Pas rrëzimit të qeverisë Albin Kurtit në Kuvend, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka folur për krijimin e një qeverie të re të unitetit të gjithëpërfshirjes dhe stabilitetit. Kush është për rënje të domosdoshme për ngritje të nevojshme ka cilësuar kryeministri në detyrë Albin Kurti shkarkimin e mbrëmshëm të qeverisë së tij nga deputetët e Kuvendit të Kosovës me kërkesë të partnerit të koalicionit qeverisës LDK. Në një status në Facebook ai ka shkruar se pa rënë qeveria si përbërje nuk bëhet qeverisja si përmbajtje. Qëllimi i mosbesimit nuk ishte rrëzimi i qeverisë sa dobësimi i qeverisjes, ndërkaq kuptimi i mosbesimit ishte porosia e ambasadorit Grenell. Në Kosovë janë mbi 80 deputet të gatshëm të rrezikojnë edhe jetët e qytetarëve vetëm që të kalojnë shkëmbimin presidencial, ka shkruar Kurti në Facebook. Ai ka thënë se do të vazhdojnë si qeveri në detyrë të luftojnë bashk pandeminë COVID-19. Derisa veprimi i parë që bëri mbrëm Kurti menjëherë pas votimit të mocionit të mosbesimit ishte shkarkimi i zëvendës kryeministrit në detyrë Abdullah Hoti, i cili është nga radhët e LDK-s. Në vendimin e shkarkimit nuk ishte ndonjë arsye të specifikuar nga Kurti. Ka reaguar kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa nëpërmjet një statusi në Facebook. Ai ka thënë se në kohën kur po ballafaqohemi me pandeminë e COVID-19, LDK nuk do t'i tërheqë një anshëm ministrat dhe zëvendës ministrat e saj nga detyra e tyre në qeveri. Sipas tij, pas rënies së koalicionit, mbetet në vullnetin e kryeministrit në detyrë sa do të vazhdojë të punojë me ta. Por zëdhënësi i qeverisë përparim Kryeziu ka thënë për TV Klan se Kurti do të vazhdojë bashkëpunimin me ministrat në detyrë të LDK-s dhe se ka bashkëpunim të mirë me ta, derisa tha se nuk ka përgjigje kur u pyet për arsyen e shkarkimit të zëvendës kryeministrit në detyrë Hoti. Ndërkohë ka reaguar zëdhënësia e Komisionit Evropian, e cila ka shkruar se votimi i mocionit të mosbesimit për qeverinë e vendos Kosovën në një situatë të vështirë politike, në një situatë të paprecedent të shkaktuar nga koronavirusi. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan Prishtinë. Ishin këto materialet e përgatitura për këtë edicion të parë informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë do të kemi një tjetër takim në edicionin e orës 12.